Folk var så sygt. Folk var det meget klart. Jo, så det var i folk det her, det bare det. Unë, som i knaqen që në hiq me partit politike Sa miliona euro kënë hargju A kipane për televizionin Sa reklama, apo do billboarda Sa miliona euro kënë shpenzu Populli buk s'ka me hongër E, bërë na im A, ko mirë, vëzat? Jo, bërë s'ki mirë ish Pse? Partit politike, shopi për menësh Po një partit politike që si ka një milion euro për reklama me dhonë qëfar parti e unë kështa jo qëta pa bojsh parti ku s'ki pare ti ko këtëra nuk krejtë me? Qëtëra nuk krejtë me? Qëtëra nuk krejtë me? Qëtëra nuk krejtë me? Qëtëra nuk krejtë me? Me billboarda, me reklama, në televizir o pa shazote gjithë ditën ku m'kesh tu kështu të rizani kështu kështu hije kur o rokshin në mërë veti o për e jo ti se ke i boti e ke i boti unë knaqë u krejtë po mirë po bin qëto sen atat më vajti kanë faje na kap neve kriza ekonomike qëtëra krizë me? Që kriza ekonomike? Nale, mare, nale, që aty. Shra ki fa krize për basë? Që që fa krize? Ku ka krize të na? A, fërshin para zgjelleve ka me pasuj. Uj, si para zgjelleve s'ka, si mas zgjelleve nuk ka uj. S'ka rrym, s'ka uj, s'ka kur qënë. O, mare, që fa krize të na, s'ka krize, si që përshaj ka folë. Që ki syl që im konë, që ki jom. Ljop kum pas, ljop kom. Speca, pati gjona, kasaveca, baston, kongi, kum mjall, apeta mjall, ku ke krize për basë? Shka ki mara ti? Folje drejten Shka me folje? E që pa folje shka? Folje rruj vo E ti që pa folje shkush pa ta fut tyje Ha? Po... Mërë bas, qëfar krize ekonomike kemi na? Ku ke krize ekonomike? Lize kamerën Une pajtohna me qeverinë e Kosovës Rënoft qeveria Kosovës Rënoft popli Kosovës Rënoft Kosova Rënoft Skanderbeu